Prima për kamë e SBK, më kryon në vitin 1992. Kryemisha o kryon si një person një ridik. Në vitin 94, po të asërmu në një shëgjeri të rektare. Në 96, investoj në ndërtimin e fabrikës në përprodhimin e punimit tekrit, me do, e qysh nga i dit, ajo punon si një shëgjeri prodhuse. Një e qëllime kërësohet që gjithë për kamerë është zhvillimi të adidës për punimit teknik me dorë. Për këtë qëllim ne kena punuar shumë që të dëgëm që ne shqiptarët e kemi të aditë dhe vazhdojmë të arruajmë akoma zhvillimin e punimit të hekurit, të drurit. Edhe puna ime ka qenë një mesazh që edhe ne shqiptarët jemi të aftë të prodhojmë, të zhvillojmë të aditën, të zhvillojmë kulturën shqiptare. Ky ka qenë nga objektivi im kryesor, krahas punës voluminoze në fushën e konstruksioneve. Një nga objektivat të mia ka qenë edhe zhvillimi i artit në fushën e hekurit. Në punimet e festivalit Djerkasës, në skenën që ishte një punë shumë e madhe voluminoze, po njëkohësisht që edhe punuan me dorë. Krahas festivalit Djerkasës kena bërë skenën e 12-13 vere, e cila edhe kjo me një skenë pak a shumë prapë në fushën e punimit të hekurit me dorë. Një nga qëllimet dhe dëshirat e mia është punimi, vërnja dorë në zhvillimin dhe në rekonstruksionin e kalave që ne shqiptarë kemi traditë. Për këtë kam punuar në kalane e Petrelës, ku është bërë aty një punë gjithë e madhe, në kalane Krujës, në kalane Likusit Sarandës, ajo është ndërtuar, është rekonstruuar nga e para. Pra kudo, ku është i pranishëm guri dhe druri. Për të paraqitur vetën sa më mirë, një nga detyrat e mia kryesore ka qenë pjesëmarrja në panajirën kombëtare dhe ndërkombëtare. Janë rreth 8-9 panajire kombëtare, si dhe 5 panajire ndërkombëtare. Panajirët ndërkombëtare janë bërë 2 në Bari, një në Milano, një në Chicago dhe një në New York, për të prezantuar Shqipërinë në vitet më të vështira të saj. Ne nuk kemi më të mirë. Po këtë të arbesonë në ju, pasit të shikoni këtë prezentim, e cita është vetëm një pjesë e një punë shumë voluminoze që ka bërë Pekomeri.